qof lefduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të këtij emisioni të posaçëm të Radio Marisë së Kosovës, sot kemi një temë shumë tërheqëse dhe thelpsore për të diskutuar. Muzika liturgjike dhe roli i saj në jetën shpirtërore. Le të shqyrtojmë së bashku thelbin e kësaj teme dhe lidhjen e ngushtë midis muzikës, fesë dhe liturgjisë. Fillimisht, do të hedhim një veshtrim në historinë e muzikës në kontekstin e liturgjisë kishtare. Nga mbledhjet e hershme para lindjes së diellit deri te muzika e kohës së Palit Apostull, kënga ka qenë një pjesë e pandar e shërbesës liturgjike. Përse? Sepse, siç thot Shën Augustini, të kënduarit është një shprehje e gëzimit dhe një shprehje e dashurisë. Kështu, muzika i ka shoqëruar besimtarët në rrugën e tyre shpirtërore për mijëra vjet. Papa Benedikti 16 pa shpallur se këndimi liturgjik zë një vend të dukshëm në Ars Celebrandi, ku Ars Celebrandi përfshin mbarvajtjen e ritit liturgjik. Por, çfar është muzika liturgjike dhe si dallon nga muzika shpirtërore dhe e quajtur e shenjtë? Në këtë kontekst, muzika e shenjtë është ajo që frymëzohet nga teksti i shkrimit të shenjtë. Liturgjia, apo që thërret në mendje Zotin, Krishtin, Zojën e bekuar Mari, Shenjtrit ose Kishën. Përveç shenjtërisë së nevojshme, me fjalë të tjera, muzika e shenjtë posedon disa tipare të karakterit dhe funksionalitetit liturgjik, të tilla si teksti i domosdoshëm zyrtar liturgjik, marrë nga shkrimet e shenjta, nga librat liturgjik, nga liturgjia patristike, ose një teksti aprovuar nga autoritetet përgjegjëse kishtare. Përkatësia, specifike, do me thënë një përputhje precize midis asaj që kryhet dhe ritit që festohet, si dhe kohës liturgjike në të cilën festohet. Pëlqimi dhe harmonia me rregulloret e rubrikave në kuptimin liturgjik, baritor dhe teologjik. Dimensionet e pranueshme të kompozimeve, realizueshmëria e tyre aktuale, aftësia për të kuptuar dhe për të qenë më të vërtet efektive në fushën shpirtërore, në mënyrë që të mos shëndërohen në një koncert, në një moment muzikor në vetvete në të cilën njerëzit nuk mund të marrin pjesë, ose më keq, nuk mund ta kuptojnë atë. Gloria in excelsis Deo.
përgjithësi, muzika liturgjike ka një dimension eklesiologjik, do me thanë, kishtar, duke shoqëruar rëndësinë e ungjillëzimit dhe shërbesës së kishës në famulli, bashkësinë fetare. Është një pjesë thelbësore e aktit liturgjik, e cila ka për qëllim të forcojë bindjet fetare, të shpallë fenë dhe të përfshijë besimtarët në misterin e kremtimit. Pra, muzika liturgjike ka disa karakteristika thelbësore. Ajo përfshin tekstin zyrtar liturgjik, është e përputhur me ritin dhe kohën liturgjike, ndjek rregullat dhe harmoninë e rubrikave dhe ka dimensionin e pranueshëm për besimtarët. Qëllimi i saj është të sjellë një atmosferë të shenjtë dhe të përsjellë misterin që festohet. Me pak fjalë, muzika liturgjike nuk është thjesht një përsjellje, por një pjesë thelbësore e kultit, shërbesës fetare, do me thënë lutjes, adhurimit. Nëse është e lidhur ngushtë me aktin liturgjik, ajo mund të jetë një mjet i fuqishëm për të thelluar besimin dhe për të përsjellë shpirtin e lutjes, meditimit dhe adhurimit në kishë. Të dashur dëgjues, në vazhdim po flasim për llojet e muzikës sakrale të shenjtë. Pjesëmarrja aktive e të gjithë anëtarëve të bashkësisë së mbledhur është një nga kriteret përkatëse për lloje të ndryshme të muzikës së shenjtë. Me fjalë të tjera, kisha nuk ndalon asnjë lloj muzike të shenjtë në mesh, nëse ajo korrespondon me frymën e aktit liturgjik në fjalë dhe natyren e pjesëve të saj veç e veç, dhe nëse nuk përjashton pjesëmarrjen e njerëzve. Sa më shumë që një lloj muzike liturgjike i përshtatet njerëzve, aq më vlefshme është edhe për nga ana baritore, mund të themi ungjillëzuese. Llojet e tjera të muzikës së shenjtë janë po aq frytëdhënëse dhe interesante. Le të hedhim një vështrim më të thelluar në disa nga elementet e tyre kryesore. Këndimi koral, kënga popullore kishtare, polifonia dhe muzika instrumentale. Këndimi koral. Këndimi koral ka një rëndësi thelbësore në traditën liturgjike katolike. Papa Benedikti XVI në nxitjen apostolike Sacramentum Caritatis numër 42 thekson: më në fund, duke marrë parasysh edhe orientime të ndryshme dhe traditat e ndryshme të denja për lavdërim, unë dua, si që kanë kërkuar etrit e sinodit, që këndimi gregorian të vlerësohet në mënyrë të përshtatshme, si një këndim i përshtatshëm për liturgjin romane. Si këndim zyrtar dhe i lidhur ngusht me ritualin, a i luan një rol të veçantë edhe sot. Melodit korale, me gjithë se vështirë të këndohen nga publiku i gjërë, mbetën një burim i pasur i trashëgimisë së muzikës kishtare. Kjo tregon thelbin e ndryshëm dhe vlefshmërinë që jep këndimi koral në përjetimin e ritit liturgjik. Zemra ime, ty pot falet krej,
popullore kishtare. Kënga popullore kishtare sjell një afërsi më të drejtë për drejtë me besimtarët. Përfshin këngë biblike, koralin e lirë dhe shumë lloje të tjera të këngëve që shërbejnë për të shprehur besimin fetar dhe kultin, adhurimin. E rëndësishme është fakti se kënga popullore kishtare është një formë e përshtatshme për liturgji, duke u përdorur si mjet për të ungjillzuar dhe lidhur njerëzit me misterin e shenjtë. Zërna gore kem nina, gjithë më shirë e dashteni, trazne zotit të bytë vini, i ka hiret në dorë të dhe. Kësaj të bukures në të gjithë lurëzimet, kësaj të mahaves në kyvet të dores, i thonë zoja cërna gores, me thmin premen sa haleze. Cëllu me zoje të birit saj, lart i qoftë për e mot e je. Cëllu me zoje të birit saj, lart i qoftë për e mot. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis polifonia. Muzika polifonike, e përmendur pas këndimit gregorian, sjell një dimension të veçantë dhe një ngjyrë tjetër në muzikën liturgjike. Përshkrimi i dhënë nga Koncili i Dytë i Vatikanit i jep një rëndësi të veçantë kësaj forme muzikore. Veprat polifonike shpesh këndohen nga kore të stërvitura dhe janë në gjendje të shtoj një element solemniteti më të madh në aktet liturgjike. Nëse muzika instrumentale përdoret në liturgji, ajo duhet të jetë e përshtatshme dhe të ndihmojë në përjetimin e ritit. Kjo është një shërbëtore e liturgjisë dhe nuk duhet të dominohet nga vetë muzika. Në disa momente rituale, instrumentet mund të shfaqen përmes improvizimeve ose duke shoqëruar një këngë liturgjike. Rëndësia e tyre është të ndihmojnë në thellimin e përjetimit fetar dhe të kontribuojnë në atmosferën e shenjtërisë. Të dashur miq, këto lloje të ndryshme të muzikës liturgjike kanë një rol të veçantë dhe shtojnë pasurinë e përjetimeve fetare. Shën Augustini përjetoi te vetja fuqinë e parezistueshme të këndimit liturgjik në Milano. Prandaj dëshmonte, kur i kujtoj lotët e mi
që i kam derdhur duke dëgjuar këndimin e kishës sate, në fillimet e kthimit tim në fe, dhe emocioneve që tash në mua nxit, jo vetëm këndimi, por fjalat që këndohen, nëse këndohen me zë të qartë dhe me modulimin e duhur, atëherë përsëri shoh përfitimin e madh të atij udhëzimi, do me thënë të të kënduarit në kish. Muzika në të gjitha format e saj është një mjet i fuqishëm për të lidhur besimtarët me misterin e shenjtë dhe për të thelluar për jetimin e tyre fetar. Ju inkurajojmë të vazhdoni të eksploroni këtë rrugtim muzikor dhe të përcillni frymën e lutjes, meditimit dhe adhurimit nëpërmjet tingujve të shenjtë. Është një sfidë e bukur dhe e rëndësishme krijimi një atmosfere muzikore të përshtatshme për një akt liturgjik. Nëse synoni të përcillni një përvojë thelbësore të besimtarve, është e rëndësishme të zgjedhni muzikën që jo vetëm përputhet me frymën e aktit liturgjik, por edhe e nxit pjesëmarrjen aktive të besimtarve. Një zgjedhje e mirë mund të jetë të integroni një gamë të gjerë llojesh muzikore që përshtaten me shijet dhe preferencat e pjesëmarrësve. Kjo mund të përfshijë këngë kishtare popullore, polifoni dhe muzikë instrumentale. Një ekuilibër i mirë midis këtyre llojeve mund të krijojë një udhtim tërheqës dhe frymëzues. Përveç kësaj, përdorimi teksteve muzikore me kuptime thelbësore dhe të pasura teologjikisht mund të theksojë mesazhe të shenjta dhe të nxisë reflektimin mbi misteret e fesë. Një element i rëndësishëm është edhe ritmi dhe tempo i muzikës. Një ritëm i përshtatshëm mund të ndihmojë në krijimin e një atmosfere të pastër dhe qetësie gjatë aktit liturgjik. Në përgjithësi, një përzgjedhje e kujdesshme e muzikës, duke përfshirë edhe pjesëmarrjen e besimtarve në këndimin dhe përfshirjen e tyre aktive, mund të bëjë aktin liturgjik më të pasur dhe më të thellë për pjesëmarrësit. Përmbyllje mund të thuhet se muzika në kontekstin liturgjik është një instrument i fuqishëm i shprehjes së besimit dhe ungjillëzimit. Duke ndjekur orientimet dhe traditat e kishës, muzika mund të jetë një pjesë thelbësore e përvojës fetare, duke përmirësuar pjesëmarrjen aktive të besimtarve dhe duke ndihmuar në të shprehurit e thelbit të aktit liturgjik. Muzika kishtare, pavarësisht nga lloji, duhet të kërkojë të zbulojë thellësinë e mesazheve fetare dhe të shërbejë si një udhëzues për reflektim, lutje dhe adhurim. Përdorimi i tekstit të pasur dhe i melodisë së përshtatshme mund të ndihmojë në përcjelljen e mesazhit shpirtëror dhe të bëjë aktin liturgjik një përvojë të pasur dhe të shenjtë. Një kujdes i veçantë duhet i kushtohet pjesëmarrjes së besimtarve, duke i inkurajuar ata të këndojnë dhe të ndjekin aktin liturgjik
me përkushtim. Animatorët muzikorë kanë një rol të veçantë në sigurimin e një atmosfere të përshtatshme dhe në drejtimin e pjesëmarrjes së besimtarve. Përmbajtja e muzikës, ritmi dhe ekspresioni artistik janë elementet që mund të përmirësojnë thellësinë dhe pasurinë e një akti liturgjik. Përmbajtja e muzikës, ritmi dhe ekspresioni artistik janë elementet që mund të përmirësojnë thellësinë dhe pasurinë e një akti liturgjik. Në këtë mënyrë, muzika jo vetëm që shërben si një mjet ungjëllëzimi, por edhe si një burim frymëzimi, lutjeje, meditimi dhe adhurimi për besimtarët, duke i quar ata drejt një marrëdhënie më të ngushtë me thelbin e tyre fetar. Me kënaqësi ju përshëndesim dëgjues të dashur të Radio Marisë së Kosovës, që u bët pjesë e këtij udhëtimi në botën e muzikës së shenjtë. Le të shpresojmë se këto reflektime kanë shtuar një dimension më të thellë dhe frymëzues në kuptimin tuaj të muzikës liturgjike. Siç vazhdojmë të këndojmë, të dëgjojmë dhe të marrim pjesë në shërbesat liturgjike, në mesh e celebrimet të tjera. Le të ndjejmë bashkimin ton me thelbin e shenjtë, duke e bërë muziken jo vetëm një tingull, por një ulëzues për shpirtin ton në rrugën e besimit. Faleminderit për këtë rrugë të përbashkët në botën e tingujve të shenjtë. Ju këndoft zemra.